Mjeshtri i madh, regjizori Dimitër Orgocka, edhe pse në moshën 82 vjeçare, vazhdon të jetë aktiv në skenën e teatrit Andon Zakoçajupi dhe në Pallatin e Kulturës në Maliq, i cili mban emrin e tij. Me energjinë e një djali të ri, ai vazhdon të jap kontributin e tij të çmuar, këtë herë duke risjedhë komedin Kopraci të Molierit me metoda strikte regjizoriale në gjurmët e të madhit Sokrat Mio. Janë më shumë se 100 shfaqje që mbajnë firmën e regjizorit Dimitër Orgocka dhe është autori festivalit ndërkombëtar të monodramës Alba Mono. Aktori më shumë se 13 filmave shqiptar, i njohur për karakterit e spikatura dhe zërin potent, i cili vështirë të arohet në çdo rol që ai ka interpretuar. Unë nga njeri kam harruar se sa vjet jam, edhe kjo vjen për një arsye shumë të thjeshtë, që unë që në të rritët tim, edhe sot vazhdoj çdo ditë të punoj. Edhe më duke sikur duke punuar, sikur i rikthej më rinis. Edhe e ndjej domethënë më të lehtë për të mos e kujtuar moshën time, sepse po përgatitim Kopracin, që është një çfaqe e vështirë do thesha. Vështirë kam kur ri pa punë. Ndofta më është bërë si sëmundje kjo që të rritim edhe, vazhdoj akoma të punoj dhe gjej në përgjësi edhe mbështetje ku do që shkojmë për punë. Dimitër Orgocka vazhdon të jetë i vlerësuar brenda dhe jashtë vendit, së fundmi ka qenë bashkia e Korinthit, ajo që ka dhe medaljen Aleksandri i Madh. Më dhanë dy medalje, një nga UNESCO-ja Aleksandri i Madh edhe një nga bashkia e Korinth Salaminës, pikërisht dhe ajo për çmimin medaljen e artët Aleksandrit të Madh. Ata i kishin në kuadër të lëvizjes të përgjithshme artistike, domethënë, por do të thesha që mund të ketë dhe një theks pak të veçantë, sepse edhe unë kam gati 15 vjet, 16 vjet që i kam mbrojtur këto këmbimet kulturore midis Korçës veçanërisht edhe Greqisë, sepse si thesha arti sikur nuk parambon kështu, nuk i njeh kufit. Këtë fundjavë, mjeshtri ka festuar 82 vjetorin e lindjes. Edhe këtë ditëlindje, ai ka zgjedhur ta festojë në tryezën e punës me kolegët e tij.